Të nderuar të pranishëm, puna luhet dhe jeni marrë, jemi këtu në natën festive të vitit të ri, pra, dhe jemi ngat një burrës të Fukës, ku kemi ardhur të intervistën një zhvillume. Puna luhet dhe jeni marrë, zotëri Susam. Jo, po, që jeni marrë ju. Çka thonë të në mundi, pse erdhi deri te çmimja e ngritjes së burrës së Fukës në Kosovë? Po shiqoni, pasi milli po shfqinet nga vendet të importuara, edhe pas shraj millit të timit edhe ne pjekbuk që tu do të mi çmim ngritët. Kjo nuk neve për varet, qa me bo? Po qysh janë momentet, apo janë të çmimshme? Po për momentin një cent është 45 buk dhe pritet të rritet deri në 30, deri në 75 buk për një kilogram cent. Mirë, na të tregoni çmimet e Artek Taktuk Tikujve. Po, një bumish me rek është 70 cent, një budjath me rek është 70, pastaj kemi kiflet, një murmu kifle me lod është 70 cent. Aerokiflet me krem janë 70, gjem kiflet me krem 70, kena biskiflet me djath 70, kështu që çmimet janë zakonisht të njëjta në gjitha burrat e Fukës. Mirë, zotëri Susam, apo ka si të pak na shpreshme nga ana e qytetarëve? Ose më mirë me thonë, apo qytetarë në ankumet? Po shiqoni më pal veç fak. Pengëm se nashta po ju foli pak, amo a bën një bumish me rek? Bumish me rek s'na ka met, apo djath me don? Po ai djath edhe me bën, amo veç le toze jetë Allah. Po, toze, toze. Nice. Qërë, Faleminderit. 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 Tu e sysh paramor standardin, lartat jatë pak si çmimshme në Kosovë. Zotëri, muratat apo bureken me ustah jogurt, apo ustahën me burek murat? Po shiqoni, disa po ustahen me jogurt, disa me burek, po kryesisht edhe me spanac. Mirë. Nëse ne. Nëse vjen një qytetar me djath me lyp burek me mish, na ja djathu me mish ose me djath. Mirë, zotëri, sa është kapaprodhimi i citetit në turrën e fuaj? Po, kapaprodhimi i citetit në furrën tonë është 200-250 ditë të bukura në taze dhe 100-120 pinzeta tolka. Zotëri Susam, faleminderit edhe për meje. Faleminderit edhe për teje, faleminderit edhe për meje. Faleminderit. O, po është familjen, a bën me të vetë diçka. Po është rëp, ta bën me të vetë. Po. A bën? Vetë e talë. Po është. Jo këtë vetë. Po është shpirtin e mumërimës. A bë veç një foto se fort kam qef. A bën me donë foto? Bën. Aparatin? Që tu e prejtë, që? E një. A na do mirë? O, sa me super. Okej. Kena për juve. Stop, stop, ja, ka dole, stop, veç pak. Të më sheta pa këll. A je burri fort, si je, ku je? Mirë, mirë, mirë. A ka mundësi me të Shife mi shko. Ja, ja, veç pak, veç pak. Ane, na shimi apet atje, po veç pak, ja, na fal zotni. A ka mundësi pagesën në koftë se ka mundësi? Për çka? Për shka? Kerrin se e lash aty. A të dëk mirë ku e la makinën? Po vëlla në vend sigurt, mirë, afër këtu, mirë. Ofër, po. E mos Hajde, o natën. kon ofër, mos o kon ofër ti i pagun po në koftë se ka mundësi 2 euro. 2 euro për gjysor, gjysor. Po kanë nga 3 minuta zgjati edhe derisa shkoj krejt 5 minuta. Zotni, 2 euro ty do këtë shtrejt, po parkingi është i sigurt 100%, ta ruj une, për shëtë 2 euro, kushton zotni, më fal. Okej, po a kam të sigurt makinë? Mo e ki të sigurt 100% po shka 72 vesh, 72 sy, 72 sy, e ki të sigurt. Veç a kam sigurt? Po e ki të sigurt 100% marrë burrë, bërë ti Okej, parët. Po nëse një, dy, Po, ja, mirë, dy. mirë. Po nëse më gjen diçka me makinën? He, shka, diçka. Nëse më vjell dikush, nëse diçka, lutem, unë du me pas sigurt se O, zotni, unë jam të thonë e ki të sigurt 100%, kofse ta vjedhin makinën, unë ty t'i kthej pare tua, o kry puna. Vetëm e mirë. Hajde. O, o vlo, bëll mirë kesh të ardhë, ka një burë një qëtu. Rëmë të uligoj, ho, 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 të kesh një rëmë tuti, kesh me djallë për dërë, këksy, mos të pajsha vesh shumë kuq edhe me mjekër, s'po ta me ditë që baba dimni. Edhe? Thash hajt të përshëndeti, a din unë edhe djallë pi thojna mirë, mrama mi gja baba dimen. Aj, ho, ho, apet kesh, ke, ja i shkon vllai pit, ja ja kishin vra gjatë orë kaprëllin. Se e përshëndetëm na, mirë mrama mi gja baba dimen, Pja ba djallit, o, djali vogël, a ki naj dëshirë me ta plotësu, ho, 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 kesh, ke. Baba Dimi, për thot. Baba Dimni. Ai djali pja ban, Po, valla baba Dimi, më kom dëshira shumë, po një kom shumë të madhe. Jo. Por baba Dimni pja ban, por veç fal, çka po don me t'u plotësu në vitin e ri, ho, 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 ho. Ai djali pja ban tash, Allaj, më ishme ma pru një djalë të hallës se s'kam heq. Baba Dimni pja ban, thët, nuk ka problem, veç ma jep adresën e hallës, unë e kry këtë punë, ho, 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 ho. Hajde, ka hajde. Hajde, hajde. Op, hajde. Hajde, ka hajde. Op, op. E Genta! Të lumshin këmbët, të lumshin që erdhe të sonte në spektaklin. O, najmu! Urdhno. Gente si lumshin kom shpin teme, se unë e pruna. E vërtet, Naim. A na le pak, lutem, vetë. Po i lë? Zonja dhe zotri, Genta sot nuk mundet me bo shpogën se pe shini çfarë gjendje është. E, në vend sojna e ban taksisti. Wow! Zonja dhe zotri, Genta Ismaili! Nal, nal. O, po shkëron. O, qyre Blerë. Po Blerë është crazy. Dreqi ton. Blerë edhe i fenirot flëkt. Ai krejt dy jeja i mojnë flëktën qiton, ky dreqin qiton. O, pasha, koronin, kur po del në televizor. Zemra, po do me m'dol pi venit, jet qitash, jet qitash, pi bin këta dreq pantolla. Ai qaq fort që pe dojnë populli. Tash ja ka nis me thonë çka ardhë pi Blerës mirë se ardhë. Dreqi ton. Po kë me bo vaki, talkinin me ta knu, hit ta bën. Inshallah s'jau kënaj. Je inshallah, e dreqi ton, ta fekoll pak. Hong dreqi dhe ti ton.